Rritja e cilësisë së shërbimeve ndaj komunitetit qytetar është përparësi e punës së Bashkisë Lezhë. Shumë shërbime po lëvizin pozitivisht në këtë drejtim. Prej ditësh me interesimin e drejtë për drejtë të kreu të Bashkisë Perëndreu ka nisur puna për pastrimin e territorit në gjithë njësitë administrative. Është filluar me Shëngjinin e Lezhën dhe ky proces po vijon në territorin e çdo njësie. Krahas punonjësve të shërbimeve publike të sipërmarrjeve të pastrimit e administratës së bashkisë, këtij aksioni janë bashkëngjitur edhe nxënës shkollash e punonjës të institucioneve të tjera. Mjedisin e Lezhë tani ka tjetër pamje. Ndërkohë, në afërsitë të tregut të qytetit të Lezhës është nërhyrë edhe në pastrimin e kolektorit kryesor të ujrave, i cili, duke u kthyer në një vatër mbeturinash të hedhura pa kriter, ishte bërë shqetësim për banorët e lagjeve aty pranë. Ky kolektor i ujrave që vjen nga Gryk Manatia, tashme i pastruar nga hedhurinat, do eliminoj dhe fenomenin përmbytje në këtë zonë, pasi prurjet e përrojt të Manatis do të erdhen pa pengesa në lumin drin. Punonjësit e shërbimeve publike pranë bashkisë në orët e vona të natës, kur ka shfryrje të trafikut, po bëjnë vizimet e bardha në rrugët e qytetit me synim për të dhënë përparësi lëvizjeve të qytetarëve dhe për të kufizuar shpejtësinë e disiplinuar qarkullimin e autoveturave. Ky proces do vijojë në qytetin e Shëngjinit dhe rrugët e tjera të Bashkisë Lezhë. Pranë obeliskut të kuvendit të Lezhës, punonjësit e bashkisë ndërhyjnë duke vënë në punë këtë shatërvan, i cili që para 5 vitesh kur u ndërtu nuk punoi asnjëherë. Një tjetër proces pune që po kryhet nga punonjësit e sipërmarrjes së gjelbërimit është pastrimi, sistemimi e zgjerimi lulishteve dhe mjediseve të tjera të gjelbëruara me synim për t'i kthyer në vende atraktive pushimi e çlodhje për banorët. Janë punë shërbime këto të Bashkisë Lezhë që po sjellin një imazh pozitiv tek qytetarët, të cilët meritojnë një jetë më cilësore.